Mi brama o să mi-l dita, mi-e să gindemi, nu te ce-am de ton și tare, pandroi, cretari ne asociați intelectuale ce-n capir, eu fac îndroi eu ce chine mar pies, cât număr cați cu mal, ce sunt numroi, ar sunt chine iar, pos chine fai să, na, jemi, e zeza vetë vetës. Nësë kemi mëjtue lirin nga Beogradi, një adartë nga rep, su kësi ka rep, Milosevici, në Srebrenicë 206.000 qaj, edhe në Kosovë i barep 1.900.000 qaj, ku gjithë kështë bëma keqë. Nësëllë që është tragedi, për popullin shqiptar, Amerika me këtë zemër të madhe, kasarë në animon, atje poshtën se nuk mune me ndizhua, mune me dalë jashtë. Su ka pukër kush me zorë, gjamë, bënë në gratë e këqia. Por, këta njerë që i thonë vetit shqiptarë, dhje se shfarë shqiptarë janë, shqiptarë me beshtë, shqiptarë me rozga. Vjen kesi në letën që është ba, si kërkohet falje Amerikës, i kërkën falje një plakë që benzion që i kërkur se vetë atë gja, nuk kërkojnë falje ata që duhet me kërkuve në amën të fejës islame. Edhe në amën popullë shqiptarë, në një zdashtë, ma te për me reaguë popullit, jo me qenë me dorëqyqe. Ashtu ma mirë. U falim dhirë, bëzote që për të simpozionin të banë një këndërshtim, jo e të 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 i grupi që të banë në New Jersey këtë krim, por gjitha të në që rrinë mas kësaj pune, e kemi shumë, edhe në Detroit, nuk i keni sot pranishëm. Por, që ka me bështu e kemi pas në